Ata nonën e pa të taku shumë ma vonë. E motrën për nanës e kom taku vjet për herë tonë. Çfarë emocioni, o Zot. E sa shumë për ngjajmë, a din sa shumë është absurde. Shumë për ngjajmë, ekstrem. Kujna i ke ngjati? Po më thojnë që si, Po, masi pe përmen qëto, pi bjen nonës. Më thojnë që është. Ama, ko kum taku atën, kështu, falë që ka një me të, se ajo Elene e rrita atje në Gjermani, ajo veç gjermanisht din edhe shumë shumë pak anglisht, kështu si bia, që i fol shqipin, ajo fol anglisht, shumë pak. Unë kur e mora vesh tani kisha qef mi taku, e din, po ajo tek ma i ftoft si gjerman, mo, di qysh normal kur e lyp këtë kohën e vet ashtu të në deri tani Me realizu që thënë këta. Dhe vjet vendosi më mos në Kosovë, në Shqipëni në fakt, shkova mora unë në aeroport. O Zot, më drith këtë trup, janë i gjysh dhe s'disha. A e kishe po në foto në isen para Po, prakisht? po, foto, po. Foto e kisha po. Na falë shumë ko pas kohë në telefon, ama ndryshe live, mi pa dikon, ama se s'dishe çka i pëlqen, çka si pëlqen, qysh më sjell me to, çka me fol, çfarë tipi është, apo din, si kur ta takon dikon për herë të parë.